Poco io bagato, mi forbe na lava. Scave folbe ci a non la. Ste cose che la upfile anketa. Vej zaj di bim shkupit, ja, vej bëjna reklama nga gazeta e mediume, bërë reklama shtaj. Ishe pas kujtu të që vej me dojnë gazeta para mediume, vej bim shkupit. Këmë nuk që vej reklama me bom, si kon të reklamu as vesti as ku akullon, o t'i gjallë. Zati su më ke nguhti kur mu, se më pas nguh mu, si që kon që ati sot. Vë budol, ato ne me qëllim kanë do shkijet me pri shkupin që ta nëreqin shkupit 2014.